Që dim, për gjatë 24 orëve të fundit në vendin tonë ka pasur rreshe të shihet me një nivel pak më të lartë, si e tillë ka ndikuar që vend e vendin në disa rajone të ketë vërshime, po jo si kurse herën e kaluar që pati vërshime më të mëdha në shumë vende të Kosovës. Mirë, me gjithatë se është një situatë pak më e qetë, po për të kuptuar se si janë ditët në vazhdim dhe a mund kemi rrezik që potenciale si kurse javë më parë, unë kam pranë vetës hidrologun e Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës, zotri Bashkim Kastratin. Zotri Kastratin, faleminderit për kohën tuaj. Fillimisht na thuaj cilat janë rajonet më të atakuara kësaj radhe, ndërsa nuk është niveli i njëjtë, të themi sikurse vërshimeve të kaluara që i patëm në vend. Po si qeni edhe ju të informuar, ne gjysh ditën e hanë, faktikisht e kemi dhe një informacion se gjatë këtyre ditëve pritet të ketë sasi të rreshjeve, të intensitetit pak më të lartë, por jo, natyrisht, sikurse që ishte para disa jave. Mirë po edhe kjo situatë ka mjaftuar që në për disa zona, gjithsesi pjesë Kosovës, të paraqiten disa vërshime të shpejta, ndërsa edhe në për disa lumej më të mëdhej të dalin prej shtretërve të tyre dhe të shkaktojnë përmbytje. Mirë, po them edhe njëherë se këto janë të intensitetit më të vogël se sa që kanë qenë para disa javë. Cilat janë zonat më të theksuara kësaj radhe, zotri Bashkim? Po, kjo mas e rreve, faktikisht e cila është zbraza, po është karku me reshe, fillimisht e ka përfshien edhe vendet fshinje, konkretisht Shqiprin edhe malin e zi, prandaj gjithësisht pjesën veri lindore të tyre, ne edhim se një pjesë lumejve tane ka burimin prej asaj zone dhe pjesa perëndimore Kosovës, pra konkretisht dekt e drinit varë nga ana e djath, si që në Bistrica 5, Rëniku, Deqanit e kështë më radhë. Dhe këto kanë paraqit probleme mas shumë të natyrisht me degët e tyre të cilet kanë karakter malor. Gjësoj pazite, po am një qëtësim të reshjeve të shiut, me gjithat vende pak të borës, a mund këtë rëzika, është një situatë më e qëtësuar, dhe resa na intereson shumë si do tjetë dita e zgjedhjeve, dita e djele, me që dhe ne jemi tanë ditën e teren, edhe për qëtuar gjithëse. Po ne do të poflosmi në atë aspektin hidrometeorologjik se qëfar do tjetë ditët në vazhdim dhe ne në vazhdimësi e kemi përcjellë situatën meteorologjike dhe hidrologjike, pra përmes sistemeve tona monitoruese dhe modeleve të cilat i posedojmë dhe i aplikojmë, modeleve numerike, dhe deri me sot faktikisht nivellet gjatë ditës e kanë arrit nivellet maksimale do thot ditore, por jenë larga tyre kuotave për të shkaktuar gjithësisht dëme të përmasëve që farishin para disa jave. Kështu do të vazhdoj edhe në vazhdim, ndërsa gjatë ditëve në vim, ato pritët që të kjenë stagnim, gjithësisht ulje graduale dhe gradualisht të kthejnë edhe në përshtretit e tyre. Të diren, do të kemi reshë shio më intenziva, apo do të jemë më të qeta, relativisht një ditë më e qetë? Unë po flasë vetëm se për hidrologji dhe se i përket niveleve, gjithësht për mbytje, po përvërshime, a dhe ditë sigur se nuk do të ketë, ndërso për reshje, me sa e kemi shikur dhe jemi konsultu me kolekte meteorologjisë, do të ketë ndoshta reshje të borës, apo ka mesi mujtë, do të kemi edhe borë, si që është edhe në përvene tjera të Evropës, sepse ajo është tani duke u zhvendosur vetëm se nga jugu. Faleminderit për gjithë ato detaje që dhatë për Klan Kosova, faleminderit shumë, punë të mbarë. Faleminderit shumë. Atër ka që kishim nga kjo linjë direkte, ku zoti Kastrati shpalosi disa detaje për parashikimet gjatë ditëve në vijim.